kush duhet të komandojë në familje, burri apo gruaja? Që burri me? Gruja me? Se gruaja? Po gruja ekonomiqare, burri ka mend pini gotra ki. Unë të shtëpis do t'i bëj burri? Bashpuni me gru. Si për shumë, qëfar punë është bëni ju? Une? Qatë më thot, laj shpinë, thot. Pa tjetër edhe fshime fshes korendi. Robat i ndër? Pa tjetër, pëse është tur? Nuk e problem, se shofin komshit? Unë jetoj në shpitimin, nuk shumë jetoj për komshit. Unë jetoj për vete. Të dy bashkë. Ka më shumë? Ska më shumë, 50-50. Do të bëj burri punë shpije? Pa tjetër që për unë jam i pari që bëj punë shpije. Qëra punë? Gatimi kryesisht, e ka me pasion. Ullërja e enve? Po për gatimin, pa tjetër do lashtë edhe ndere rrëve, kur ke fëmijë dhe gruaja shrezen me punë, dhe më zdëshmëri. Nuk, një familje nuk ka sukses nëse vetëm një punon në shpi. Gruaja nuk e sklav, ka i ku ka s'ka nërbel. Familje kush do të komandoj, drejtët janë barabarta. Përgjysë? Gjysë. Portofolin kush do të mbaj? Në meri këto. Portofolin për bashkët. Po punë të shpis, do t'i bëj burin? Pa, pa tjetër. Mund laj, mund pastër, laj me lecë, jo rroba, ose rroba t'i laj lavatriqa, mund laj, mund pastër. Parri, ndër parri, vinja unë dhe i vinja me zemi liftur e punve. Ha, pra, brezir hidhë, komandoni ju gosat gratë, jo si kur martoni ju i një turta, kështu duke që urdi, po, kur martoni i mazani. I nëzirin këthetra. I nëzirin se do ka farët, kështu që. Po, brezir vjetër? Brezir vjetër ka qëtë komandojnë burët. Me thëmë drejtën burri. Sepse gruaja ka drejtet e veta, por edhe burri ka drejtet e veta. Se gruaja pa morë fuqinë, s'ke qenë në dorë, kurse burri është tylla. Shumë për të folin, duhet ta mbaj burri apo gruaja? Pas zorin mbaj gruaja, për të folin e majon. Amo lek e di ku jon, amo s'ka, stop. Nuk i prek pa i thënë. Ja. Do më thonë, zezon. Nëse se shkoj mirë, po shkum kesh, stop, do më thonë, po shkum kesh me nuset, me gruën, fjalla vjen, nuk zezo ka maru. Kurse kur shkon mirë, zezo s'ka rëndësi, merri paret të veni dhe mirë pofshin. Nëse ju do një lek për të pirë alkohol me shokët, për shembull, i merë një lek grua? Unë jam 28 vjeqë, edhe kur nuk ka marë lek me pirë alkohol. Ja. E fitoj vetë, se fitoj njësës kur nuk i kam sjellë shqesime për alkohol. A ma kam punuar që 13 vjeç. Edhe kam kontribu shkëlqyshëm. Edhe kam i pasuri papame. A jam klas? Klas jam! Nuk e di të ty njësoj. Të ty kam drejtat bëra barta, njësë në rëzën njësoj. A duhet të bëj burri pun shtëpia? E pse jo? Për të ndihmuar grun kur gruaja është në pun, pse jo? Po gruaja, duhet të mbaj portofoli? Po. Burri normal. Po komandoj burri, gruja më shpi, s'ka drejtim. Po unë shpi, duhet të bëj burri? Unë mendoj që jo. Ti ka dhe ligje të të gruja. Se gruaja? Se gruja, se gruja ka ka ndore, ka majnë ndore të kramurin. Burri, duhet të bëj punë shpi, ja? Ja, burri të burri, të kam. Unë bëjnë ai punë vërë, po. Në shumë të lajenë. Ja. E kërë se ka kryu e zotë i grunë. Për që ka kryu zotë i grunë? Për bërpunë? Për qërë, për i to për gjojnë, me bërpunë, me bërë fëmi. Po burim pëse ka kryu zotë? Me nejtë me punu. E të lekë? Në menagjoj gruaja? Po, gruaja ku t'i gjojnë ku se ka në to vetë, nësë taj drave e të veta. Pa dhaj, unë me të vjetën dhe për ndokantoj 90% burë. Pse burë? Po burë, ta një vërtani është, burë me ndoj, po gratë, më zëni, shumë. Po burë, duhet bëj punë shpia? Burë da? Pa shpia? Duhet bëj, ato që i takojnë burë, duhet i bëj. Për shumë? Burë da? Bëj, edhe nga të. Qa punë? Pa të ndryshme, e ori pari me gjonë në shpia, bëj mund gjitha. Ndoj roba, atë laje? Ja, ato nuk i bëj dojnë, me thënë drejtë. Po të gatuaj? Për gatuaj, ndoja ndo njerë po, po 90% rase i bëni me shoqë. Burri. Se burri? Po burri dhije që burri është kryetari familjes. Po në shpje, do të bëj burri? Po edhe mund të bëj pak, mund të bëj. Ju për shumë keni bërë në njerë po në shpje? Po pastroj tavullinën, pastroj ambientin. Po robat i ndërni? Ja robat, ja. Dhe shovin komshin? Pa, pa, pa. Jo po e te, pa. Kale zërë. Burri që ta kom peshe me rëndë? Se burri? Po
po s'pati një shpia marfon. Gruaja për shumull, duhet ta mbaj portofon? Normal, s'ka do të këtë të gjithë, për komandim duhet tjetë një. Për... Po shpia duhet bëj burri? S'ka si në turp. Qëfar punë është bërë një për? Gjitha. Gjitha? Pa për jashti. Lansh, plan. Po të gjitha, pa të lue, lash, plaj. Bëj mure, bëj suvatim, bëj qitë. Të dy. Po zakonet shqiptare, bëse që burri, zbashën e gruën dhe sënde. Burri, duhet të bëj punë shtëpi? Po normal është.